Mbrëmjet të gjithëve, unë jam Rej Cara. Jam shumë i lumtur që sot më është dhënë shansi që ta çelun këtë event për prezantimin e kandidatës tonë Eriselda Çelaj. Dua ta nis duke thënë që shumë të rinj si puna ime e shikojnë politikën me paragjykim dhe nuk përfshihen në të. Madje shumica kanë alergji, sepse politika për ne nuk thot asgjë me kuptim. Nuk na bën të mendojmë dhe nuk na frymëzon që ne të përfshihemi në të. Janë gjithmonë disa fjalë standarde, disa slogane që shumicën e rasteve bëhen të pakuptimta sepse asnjëri në të vërtetë nuk i bën ato realitet. Ne nuk shohim ndryshim dhe përmirësim. Ne shohim padrejtësi, shohim mungesë të respektit dhe për meritet të profesionalizmit, shohim mungesë të respektit për punën, shohim që servilizmi ndaj të madhit, të fortit dhe të pasurit, këtu merret për të mirë qenë. Shohim që heshtja dhe nënshtrimi shpërblehen. Shohim që modele dhe shembuj të gabuara këtu mburren. Prandaj ne jemi të demoralizuar. Por u mendoj se ne nuk duhet të dorëzohemi, sepse po të dorëzohemi dhe në të rinj, të pak dhe ne që kemi mbetur, ky vend do të marrë fund si çka prej 10 vjetësh i po merr fund. Por nëse ne jemi të gjithë së bashku, pavarësisht shoqërisë dhe pavarësisht vendit, në momentin e duhur, nëse jemi të gjithë bashkë, gjithçka mund të ndryshohet. Shikoni, unë s'jam naiv që të mendoj se një parti do i zgjidhë të gjitha problemet tona në shumë pak kohë. Por ama nuk jam asa dha mudh që të mohoj dhe të mos besoj gjithçka që më thuhet. Aty ku shoh një dëshim të mirë, një vullnet të mirë për të bërë një ndryshim, sado i pak i vogël të jetë, unë do jap mbështetjen time. Sepse unë mendoj sepse kandidati jonë jep një shembull shumë të mirë në krahasim të disa shembujve të tjerë që nuk më takon ti përmendemin as që dua ti përmendemin. Unë mendoj se ne mund të përfshihemi në këtë qytet, dhe jo vetëm si spektator, si prej vitesh, por ne të bëhemi pjesë e tij. Tjeri është krenaria jonë, është qyteti jonë, dhe përsa kohën e kemi zgjedhur që me fëmijë tonë të jetojmë këtu, e kemi për deshtyrë që ne të përfshihemi në këtë vend. Ne do të ndjekim shembujt pozitiv si Eriselda dhe të mbështesim gjithmonë ata nëse duam që të arrijmë të bëjmë një ndryshim. Dhe duhet ta mbyll duke thënë diçka të fundit. Ndoshta jo sot, ndoshta jo nesër, ndoshta dhe jo vitin që do vit, por një ditë ky vend do të merret parasysh nga të rinj si puna ime dhe unë. Çdo tullë që është shkatruar ne do ta ringrem, avash avash, por nëse jemi të gjithë së bashku ne mund ta bëjmë këtë ndryshim. Rroft e djathtë e Thierrit, rroft e djathtë e Shqipërisë, rroft Shqipëria! Ja fjalën doktorit të mirënjohur nga të gjithë në Fjerakët, Besnik Brahimaj. Të nderuar qytetarë, anëtarë dhe simpatizantë të Partisë Demokratike, të nderuar zoti Ali Beaj, kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë, e nderuar zonja deputete Eranda Bano, i nderuar zotja Groga Planej, kryetari i Partisë Demokratike Dega Thier. Jam i nderuar që ndodhem sot këtu para jush në hapjen e kësaj fushate. Si kryesues i listës së këshilltarëve të Partisë Demokratike,
në Këshillin Bashkiak Thirr e ndjej detyrim t'ju falenderoj të gjithëve nga zemra që keni besuar në këtë rol kaq të rëndësishëm sot si kandidat e nesër si përfaqësues i Këshillit Bashkiak. Bashkë me Eliseldën, gjatë gjithë këtyre ditëve kemi takuar shumë qytetarë, kemi folur e bashkëvizituar me qytetarët banor të Thirrit dhe njësive administrative. Kemi marrë mbështetje se vota 4 maj do të shkojë për Eliseldën, për Partinë Demokratike si e vetëm mundësi për të ndryshuar të ardhmën e këtij qyteti që i duhet dhe u përket këtyre qytetarëve. Të dashur motra dhe vëllezër, ne vim në këtë garë me logon e Partisë Demokratike, forcës politike që nuk ditë bëj kompromis me krimin dhe nepotizmin. Vim në këto zgjedhje me një kandidate të papërfshirë në afera korruptive. Shkojmë në 14 maj me një listë të Këshillit Bashkiak që na përfaqëson të gjithëve, mësues, inxhinier, mjek, profesionist të fushave të ndryshme. Në këtë garë elektorale janë një ekip i madh i bashkuar dhe po kështu do të jemi dhe pas fitores bashkë me Eliseldën. Thirrja ime vjen nga zemra. Në këto zgjedhje të votojmë me mendje dhe jo me bindje. Të votojmë alternative që do na japë frymarrje, që t'i sjellë Thirrit zhvillimin e munguar e jo vetëm fasada. Ne do të fitojmë se jemi të parët që pas disa dekadash kemi vendosur të përfaqësojmë në krye të bashkisë një zonjë, një nën, një grua të fortë si Eliselda që ditë ecin drejt fitores e nuk u tremb presioneve dhe shantazheve. Jeri ditës gjithë dhe unë jam i sigurt se këtë do ta bëj këtë radhë. Votoni Eliselda Çela Zotaj, votoni Partinë Demokratike. Votoni numri 9. Forca me Kenedha Libej në krye. Bashkë për fitore, Thirri fiton frymarrje. Ju falenderoj. Përshëndetje të gjithëve. Unë quhem Sonja dhe jam këtu sot për të sjellë zërin e shumë të rinjve si unë. Vinë në këtë takim, si një studente që ndryshe nga një pjesë e madhe e të rinjve të Shqipërisë, unë dua të vazhdoj të rritem në atë zeun tim, të përfundoj studimet dhe të jap kontributin tim maksimal në përmirësimin e këtij vendi. Edhe pse duket e vështirë, nuk është e pamundur ta shohësh veten në qytetin tënd, por jo në mënyrën se si funksionon tani administrata publike. Do t'isha edhe më e lumtur nëse Thirri do të kishte një universitet. I shumë premtuar, por që deri më sot ka mbetur thjesht një fjalë. Një universitet që do të na bashkonte, do të na bënte ne të rinj të qëndronim këtu, të arsimoheshim pranë shtëpisë e të mos iknim nga qyteti ynë. Kam kaq shumë miq që kanë përfunduar studimet me nota të shkëlqyera e që nuk munden dot të futen në tregun e punës. Pse ndodh kjo? Pasi ata nuk përfaqësojnë idetë e partisë në pushtet. E si të tillë nuk u jepet mundësia të punojnë. Ndaj të dëdoja të shija bashkinë ndryshe në plot kuptimin e fjalës. Ndryshe në mënyrën e funksionimit dhe përzgjedhjes së stafit, ndryshe në mundësinë e dhënien e mundësive, ndryshe në gjithçka. Për të shërbyer të rinjve. Ndaj kam zgjedhur të jem sot këtu, pasi mendoj se Eliselda do të jetë një frymë e re. Do të sjellë shpresën për të rinj. Do të sjellë shpresën për të rinj, për ne që nuk duam të braktisim Thirrin dhe Shqipërinë. Ndaj si e re, do ta vlerësoja votën e 14 maj për t'i dhënë vetes, të rinjve dhe qytetit një frymarrje. Partia Demokratike, vazhdoni me punën tuaj
dhe ne do të na keni në krah, sepse ju në këtë moment kaq delikat jeni duke mbjell shpresë për këtë vend. Faleminderit. Përshëndetje të dashur qytetarë, ju mendje dhe zemra të lira të qytetit tim. Në historinë e Shqipërisë, për më shumë se 30 vite padyshim ka pasur progres, por edhe regres. Shqiptarët pritën duar hapur e shpresë plot ndryshime demokratike. Të raskapitur nga sistemi diktatorial, ata mendonin që me ndryshimet e pas viteve 90, gjërat do ndryshonin dhe jeta e tyre do të përmirësohej për mirë. Secili me të drejtë bënte hesapet e veta. Të përndjekurit politik që minimumi duhet t'u kthehej digniteti. Ish pronarët shpresonin të merrnin ato çfarë u takonte pronat të cilat ata i kishin krijuar me djersën e tyre, duke ja u marr padrejtësisht ai regjim diktatorial. Shumë të internuar apo dhe familjet që ishin antar të pushkatuar nga ai regjim makabër shpresonin jo tek hakmarrja, por tek drejtësia. Ata mendonin që dikur, dikush do të mbante përgjegjësi për krimet e paimagjinueshme që i shkaktoi regjimi diktatorial. Të gjithë ata intelektualë që mbenin urdhra nga brigadierët apo nga sekretarët e një partie të lig, duhet të gjenin vetveten të paktën. Të gjithë ata shkrimtarë disident që u dënuan dhe më keq akoma u pushkatuan se mendonin ndryshe. E pra, të gjithë ne mendonim që do të vendoseshin disa pika mbi i dhe kjo Shqipëria jonë e lodhur dhe e raskapitur do të futej në shinat e demokracisë për të lëvizur drejt Evropës ashtu si të gjithë ne duam. Po ku jemi sot? Për më shumë se 32 vite, çfarë kemi arritur? Jemi në një krizë të thellë politike, ekonomike dhe sociale, ku të tregta komponent ndërlidhen në një algoritëm kompleks i cili si rezultante ka tre pika. E para, Shqipëria sa vjen edhe varfërohet. E dyta, krimi organizuar del në parlament edhe flet për reforma. E treta, Shqipëria po boshatise dita ditës dhe kjo është e dhimbshme, kjo është e frikshme. Kjo ndodhë sepse më fakt në krye të vëndit... që do ngelet në histori me meskinitetin, me arrogancën dhe marrëzin e ti, i cili krahasohet vetëm me diktator. Ky njeri që frymon me kriminelët është po një njëjti kryeministër që ka lobuar për korrupsion, për ta gjunjëzuar opozitën. Dhe rasti me Gonigal është një ngjarje e cila na dëshmon se Edi Rama sot ka mbi supi një ngjarje e cila ka kërcënuar sigurinë kombëtare të Shqipërisë dhe sigurinë kombëtare të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Janë nisja epilogu të krizës së brëndshme të Partisë Demokratike dhe jam e bindur që në këtë sallë të gjithë ju keni pikpyetje tuaja se si do shkoj më vonë sfida jon politike. Më lejoni të pyes, a e dini se çfarë prisë studentët e dhjetorit? A e dini ata se çfarë do të ndodhte? Unë mendoj që nuk kanë qenë fort të sigurt. E me gjitha të forca dhe besimi atyre studentëve të pamposhtur, arriti të rrëzonte një prej regjimeve më të egra diktatoriale që ka njohur ndonjëherë historia. Në sallë sot shoh djemë dhe vajza që kanë qenë pjesë e historisë së krijimit të Partisë Demokratike. Jam e vetëdijshme që për ju nuk është as pak e lehtë të gjendeni përballë kësaj situate sot dhe të shihni me sy tuaj se si lëngon partia, për të cilën ju luftuat aq trimërisht. Por më lejoni t'ju falenderoj që akoma mbani gjallë atë vrullë të dikurshëm që dhe na frymëzoni të gjithë ne sot. Këtu por edhe shumë të tjerë që në heshtje refuzojnë intimidimin, linçimin, madje edhe kërcënimet, edhe pse sot ju të gjithë
jeni ata që po jepni frym Partisë Demokratike, janë në të njëjtat kushte me studentët dikur, pjesë e shoqërisë të papërlyer dhe të pa lëkundur në idealet dhe vlerat tuaja shoqërore. Sepse ju nuk jeni intimiduar, nuk jeni intimiduar nga numrat dhe nga shifrat, por besoni tek ato ideale që Partia Demokratike duhet të përfaqësoj. Partia Demokratike është më e madhe se një individ i caktuar. Partia Demokratike nuk është pronë e askujt, por është spektri i lirisë që mban në dorë çdo shqiptar. Partia Demokratike është frymëzim, është shpresë, është historia e gjatë një kombi për liri. Partia Demokratike është e vërtet pro perëndimore, ata të cilët kërkojnë që njerëzit, si unë, si ju, të ulim kokën, por edhe të mbyllim gojën, duhet i therrasin mendjes edhe shpirtit dhe duhet të fillojnë të shërbejnë këtij vendi. Qytetarët e mirë e shohin mjaft mirë se kush është i shitur, se ku dhe çfarë çmimi ata kanë. E shohin në pronat që ata kanë, në jetën që ata kanë bërë, se si justifikojnë të ardhurat e tyre. Dhe kjo sigurisht që nuk justifikon. Këto fakte u lërasin por vetëm për ata që duan të dëgjojnë dhe duan të shohin. Unë refuzoj të bëhem vegël e pushtetit, apo edhe atyre që mendojnë që partia është e trashëguar. Gjatë unë dhe të partë e mirë nuk ishes kur sa të kenë frym. Në fakt Dante ka thënë një shprehje. Ka një vend të veçantë në ferr për të gjithë ata që të cilët në kohë krize zgjedhin mos të bëjnë diçka. Jam e bindur se Partia Demokratike herët apo vonë do ta kuptojnë se kush kërkon t'i vërë zjarrin shtëpisë. Dhe jam po aq e bindur se edhe ata që besojnë dhe mendojnë ndryshe nga ne do ta kuptojnë që ne kemi një mision historik për mbrojtjen e vlerave dhe misionin për të cilën u krijua dhe u themelua kjo parti. Të gjithë pa dallim të votojnë për Partinë Demokratike, të idealeve të votojnë për një zonë qendrestare si Eriseda, të votojnë për zonja dhe zotrinë fizik, për këshillin për antarë të këshillit bashkiak në bashkinë Fier. Zoti e bekoft Shqipërinë, Zoti i bekoft gjithë demokratët, rrof Shqipëria! Vlezër, motra, demokrate dhe demokrat, shumë faleminderit për këtë pritje, kaq entuziastë në Fier, në vendin e lindjes time, në vendin ku rrita edhe politikisht, nuk kisha dyshim që kjo do të ishte pritja, jo vetëm për mua, por për Elisendën dhe për gjithë demokratët e vuajtur të Fierit. Shumë faleminderit për këtë mirëse ardhje, kaq emocionuese për mua dhe për gjithë juve. Doja dhe zotri, Doja dhe zotri, një herë që po ndodh këtu në këtë sallë, nuk është tjetër, është vetëse parathënia, pararoja e saj se çfarë pret Partia Demokratike në zgjedhjet që vijnë, por mbi gjitha në të ardhmen e saj. Partia Demokratike e djathta shqiptare, pro perëndimore, Partia Demokratike që ndodhet njerëz të afër, e vetmja udhëhese e Shqipërisë drejt perëndimit. Zonja dhe zotri, jemi këtu për të përçelur fushatën për zgjedhjet e 14 majit dhe sigurisht edhe për të prezantuar njërën nga ju, një zonjë, një nënë, një bashkëshorte, një profesioniste, një antare të vendosur të Partisë Demokratike, siç është Eriselda.
Elisenda është një fjerake 24 karatëshe dhe një demokrate 24 karatëshe. E kur kombinohen, kur kombinohen këto dy gjëra, fjeri mund të shoh vetëm larg. Fjeri mund të shoh 2030-ën të ardhmen tonë, të ardhmen e Partisë Demokratike. Dhe jam njohur në fakt, dhe kam kënaqësin, jam njohur me planin ambicioz të kandidatës sonë për Bashkinë e Fjerit, dhe kam mbetur vërtet i mrekulluar nga vizioni i saj. Komplimente zonjë, komplimente Elisenda. Qytetarët e Tiranës janë me fat që të kanë dhe janë të nderuar që do të përfaqësohen për te. E kuptoj fare mirë që në situata të tilla është një moment reflektimi për situatën se ku ndodhet vendi, për situatën e keqe ekonomike, për mungesën e shpresës, për plagën e madhe që sot, jo vetëm në Fier, po kudo në Shqipëri, po sidomos në Fier, e ka kapruar si që është popullimi. Jam, ashtu si dhe juve, plotësisht i ndjeshëm, po, për rritjen e çmimeve, për taksat e larta, për rrëmjen e shpresës, për largimin e rinisë së re. Po, po, kjo është situata e cile ka ardhur në këtë vend, ka ardhur pikërisht nga instalimi i një regjimi pjellë e komunistëve përfaqësuar nga një birë botës si që është e Tirana dhe Pinjollët të cilët e rrëtojnë. Ka 10 vite në fakt, ka 10 vite që në këtë vend ka ndodhur, këtu në Fier, ndoshta edhe më tepër në bashkinë e këtij qyteti, po s'paku është instaluar ky sistem, një replikim i asaj se çfarë Shqipëria ka hequr për 50 vite e ka ndodhur pikërisht këtu në Fier dhe ka ndodhur në 2013-ën dhe ky është një moment për gjithë secilin prej nesh për ta kujtuar se pse ka ndodhur, cilat ishin arsyet. Dhe ky është një moment për të reflektuar gjithë ne. Për shembull, të kujtojmë këtu që në 2013 instalimi që ndodhi këtij regjimi ka ndodhur pikërisht për atë trafikim votash që ndodhi në 2013 me Lvizjen Socialiste për Integrim. Ishte kjo arsye se pse Fieri, po dhe gjithë Shqipëria, prej 10 vitesh është duke lëguar. Kjo është arsyeja kryesore se Shqipëria ndodhet sot në honet më të errta të historisë së saj të pas diktaturës. Megjithatë, miqtë e mi, ne gjithë këtu do duhet ta bëjmë një reflektim. Do duhet ta bëjmë një reflektim dhe të gjejmë arsyet e vërteta se pse jemi këtu. Dhe reflektimi do duhet jetë i sinqertë. Dhe sinqeriteti në fakt do duhet filloj pikë spari nga vetja. Ne dim, të gjithë, miq, demokrat, se ajo që na pret përpara nuk është një betejë lehtë. E dim këtë për një arsye që do duhet fillojmë ta shohim nga shtëpia jonë. Partia Demokratike, partia gjithë ne, ata të cilët me sinqeritet kanë dhënë kontributin e tyre në të, gjendet po prej një viti e gjysëm në një sulm pareshtur. Partia jonë po goditet. Është në agresion. Është në agresion nga pushteti, e po ashtu është në agresion edhe nga një pjesë që deri dje ne e kishim tonë. Është në agresion, në fakt, edhe nga lideri historik, o ditët po, edhe nga Sani Berisha. E pyetja është që duhet i bëjmë gjithëve vetes ne, sot, pas një vit e gjysëm. Po mirë më po, pse po goditemi? Po pse po goditet ajo pjesa më ndershme, pjesa më kontribuese, pjesa që në Partinë Demokratike ka vendosur, pse jo, ka vendosur gjithë historikun e saj, kontributin e vetë dhe familjar, që ka besuar të Partia Demokratike, ashtu si 32 vite e parë. Dhe unë e di fare mirë, e kam thënë dhe do të themi sepse e vërteta është ajo që na bën të lirë. Dhe kjo e vërteta është pikërisht kjo që do të themi. Në gjithë të e dim në halin personal të Sali Berishës. E dim që shpallja non grata ishte për inkurajim korrupsionit madhor dhe mirim të demokracisë. Dhe kjo u bë nga aleat i kryesor Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe që prej fundit të vitit të kaluar, të korrikut të vitit të kaluar, është shpallur non grata edhe nga aleat tjetër i Shqipërisë dhe shqiptarëve, Britania e Madhe. Pra është shpallur non grata me gjithë keqardhjen e madhe që kam, është shpallur non grata nga dy aleatët kryesor të Shqipërisë. Është shpallur non grata të Madhe të Amerikës, Partia Demokratike atje,
është shpallur dhe nga të djathat e Britanisë, sepse në politikën e jashtme, atë të perëndimit ku ne duhet të besojmë, do të besojmë si të majtë dhe të djathë, i duan vetëse të mirën Shqipërisë, e për këtë arsye do duhet të reflektojmë në këtë çështje. Unë kam qenë bashkëpunëtor i Sali Berishës, kam bashkëpunuar me ta. Dhe natyrisht, më vjen keq, dhe ndihem keq për këtë që ka ndodhur. Por ai zgjodhi që hallin e tij personal ta bëj hall të Partisë Demokratike dhe t'ia faturoj demokratëve. T'ia faturoj demokratëve njerëzve më të vuajtur, njerëzve të sakrificës, njerëzve më energjik dhe më besim plot të këtij vendi. E pas në shtatorit e një histori të vogël do duhet ta bëjmë ne. Pas në shtatorit kur kryetari i Partisë Demokratike përputhet plot me vlerat euroatlantike, mbi të cilat është zhgritur Partia Demokratike, ja pezulloi, thjesht ja pezulloi pranin në grupin parlamentar, derisa të zgjidhej statusi i tij në grata, në vend që të tërhiqej në jetën e tij dhe trajtonte personalisht problemin me Shtetet Bashkuara të Amerikës, në rrugë ligjore gjithmonë, Sali Berisha ju fut një fushatë për t'i vënë kasmë Partisë Demokratike. Ndërtoi një proces antistatutor dhe të palishëm, duke ndërtuar organe dhe struktura paralele në Partinë Demokratike, dhe duke mbledhur në 11 dhjetor një kongres të palishëm, e cilën gjykata e apelit më të fund e quajti nul. Nuk mjaftoi me kaq. Ne historinë do duhet ta shohim dhe do duhet ta rikujtojmë. Në 8 janar dhe s'duhet ta harrojmë 8 janar, sulmoi fizikisht selin e Partisë Demokratike, duke dhënë shembullin jo të mirë, në barbarie të pashoqe për jetën publike, kombëtare dhe ndërkombëtare. E nuk mjaftoi me kaq. Po në 6 mars, në 6 mars të vitit kaluar, një koordinim perfekt me Trekëndshin, me Edi Ramën dhe Ilir Metaj, në zgjedhje krejt sa juara, mori demokratët, më mori demokratët dhe i qojnë në përsiglat e tjera socialiste, të majta, duke goditur shanset e demokratët, Partisë Demokratike për fituar në të zgjedhje. E pra, aktet e ti kundër Partisë Demokratike nuk përfundojnë këtu. Edhe pse ish kryetari Luzim Basha dha doreqen si pas një arsye logike, me pretendimin logik që të njëjtën gjë ta bënte edhe Sali Berisha, me qëllim që demokratët të shkonin drejt një procesi të bashkuar, ndodhi ajo që ishte përçarja dhe dhuna e brëndshme verbale ose fizike, të herë pas here Sali Berisha vazhdoi me veprimet e tij të njashme. E bëri një kongres njashëm 30 prill, e kujtoni këtu qëndrimin ton, ku i thamë, mos bëj një kongres të tillë të njashëm, mos krijo strukturat paralele, sepse demokratët në bazë duhet jenë bashkuar, sepse keqja më e madhe është Edi Rama dhe askush, po askush nuk do duhet të jepte oksigen atij me veprimet e veta, edhe për shkakun e hallit të tij personal. E bëri këtë zgjedhje të njashme, duke u zgjedhur kryetari i Partisë Demokratike dhe duke përmbysur çdo rregull apologjik politik. E duke mashtruar demokratët, se që është njeriu që do t'i çonte fitore, po një pyetje kam, miq, motra dhe vlezër. Fitore po që duam gjithë, po ku? Ai që në 2013 humbi, dhe nga historia ne duhet të nxjerrim edhe konkluzione. Në qoftë se historia, në qoftë se shqiptarët, në një moment caktuar, vendosën të mos ta jepin më besimin, për të gjitha arsyet që shqiptarët i dinë dhe në 2013 i dhanë me votë, ne do të kemi së paku kurajë në brëndshme, por dhe inteligjencën, për të kuptuar që një ofertë e re do duhet t'u jepet shqiptarëve për të fituar besimin e munduar, besimin e humbur të tyre. Por kjo nuk ndodhi fatkeqësisht. Kjo nuk ndodhi fatkeqësisht, e jo vetëm kaq, por në fund të korrikut të këtij viti, të vitit kaluar, qeveria konservatore britanike e shpalli në ngrata. Gjithmonë ka keqardhjen time në planin njerëzor, po jo në planin partiak dhe politik. Dhe ajo në ngrata e Mbretërisë Bashkuar nuk ishte nga një qeveri e Sorosit. Nuk ishte një qeveri e majtë, ishte një qeveri e Partisë Sonë si Motër, e Partisë Konservatore, antisoroiste madje. E pra, kjo ishte një faturë e madhe që i vendosë Sali Berishës, e për këtu arsye, për bërë një pengesë shumë të madhe, për të sjellë demokratët në pushtet, demokratët në qeverisje. E pra, tu Sali Berisha nuk mund të vazhdoj më. E vazhdoj më tej, në fakt, duke pretenduar se do të rëzonte për disa ditë qeverin, e mbani mend, apo Edi Ramën, por në koordinim në fakt, në koordinim të thellë me të, organizoj një proces të njashëm primaresh, duke manipuluar, duke gënyer demokratët. Për shanset për pushtet,
të një partije e cila është bërë e ditur nga aleatët tanë që të përfajsuar në krye apo brënda saj nga një nëngrata kanë zero shanse për të ardhur në qeveri dhe në fakt dëmi dhe pasoja u vjen gjithë demokratëve, u vjen të gjithë shqiptarëve. E pra, cili ishte qëndrimi që mbajtëm ne? Cili ishte qëndrimi që mbajtëm pjesa më e arsyeshme e demokratëve, të cilët lexuam dhe kuptuam ndjesitë e vërteta të demokratëve dhe të shqiptarëve? I shtrim dorën. I shtrim dorën me një qëndrim të arsyeshëm për bashkinë. Sepse ne besojmë që kjo e keqe e madhe, e cila quhet Edi Rama, pinjollët e sistemit të djeshëm, do duhet të jetë e tillë që kërkon një bashkim të të gjithëve atyre që me seriozitet janë kundër regjimit të Edi Ramës. E kërkon këtë lloj bashkimi. Po që ndodhi një proces i një anshëm primarës i cili nuk ishte si synim final të ti për balljen me regjimin, por kishte thjesht dhe vetëm ruajtjen dhe mbrojtjen për shkak të hallit ti personal. Bëm ne dhe negociata, quam ne dhe përfajsuesit tanë, zotin Bardhi, që u takua me përfajsuesit e tyre, dështuan vetëm për një arsye, se Sali Berisha kërkonte jo bashkim, po kërkonte imponim, kërkonte jo fuzion, po kërkonte në shkrim, kërkonte vetëm asimilim. E po kjo nuk është dignitet pra, sepse digniteti do duhet të takoj pikërisht njerëzve, njerëzve të lirë, të cilët kanë kontribut, dhe cilët vërtet me seriozitet, me shpirt dhe me zemër, duan të luftojnë me regjimin që sot ka kapluar Shqipërinë. Dhe kulmi veprimit shkatërrimtar të tij ndaj Partisë Demokratike që pas 3 marsit. Që pas 3 marsit pas vendimit gjykatës apelit, ku Partia Demokratike u mbajt zvarr një vit prej Edi Ramës për t'i lënë demokratët të merren me gjërat vogla, kush është, si është, ku është vula, ku është sigla, dhe është ai përfituesi kryesor. Dhe mbani mend këtë, se sa herë thirrje ne kemi bërë që gjykata do duhet të jetë një orë më parë vendimin e gjykatës dhe asnjë citërim nuk doli nga Sali Berisha, i cili kërkonte, po, do duhet që gjykata me një herë të jetë vendimin për të qartësuar situatën. Mbas atij 3 marsi ndodhi gjëja më e rëndë për demokratët, që s'ka ndodhur ndonjëherë. Ja kanë falur 8 janarin, ja kanë falur 30 prillin, ja kanë falur 8 janarin, por nuk i falë dot gjën më të rëndë që ka ndodhur mbas 3 marsit për t'i marrë demokratët dhe për t'i strehuar tek partia e majtë e lirë Metaj. Kjo pra është doshta mëkati më i madh historik dhe politik që Sali Berisha ka bërë demokratëve. Dhe kanë turp të nxjerrin emrin e tyre dhe fleta e votimit. Sepse e kuptojnë fare mirë, e kuptojnë fare mirë që demokratët, ju që jeni këtu, po e po, edhe ata që janë jashtë sallës, ata demokratët cilët kanë nxjerr kokrën e lotit 2013 kur Ilir Meta pruri në pushtet Edi Ramën, hiqte demokratët nga puna. E mbani mend apo jo? Kjo është ajo që do duhet ne të kujtojmë të gjithë, se çfarë do të thotë jesh në politikë. Politik do duhet jesh koherent dhe ti qëndrosh ca vlerave. Dhe jo për shkak të hallit personal të mund të dredhosh e mund të bësh pazare të pavirtyçme natën apo ditën me njerëz të cilët deri dje je shar, deri dje je serrosur dhe sot shkon e strehohesh tek partia e tyre, një parti e majtë. E pra kjo është e pafalshme dhe për këtë demokratët do duhet të qëndrojnë fort. Miqtë e mi, do duhet ta kuptojnë fare mirë se përse Sali Berisha bën këtë lloj sjellje ndaj Partisë Demokratike, ndaj partisë që i dha atij vlerësimin më të madh, dy herë president, dy herë kryeministër, i dha shumë atij dhe shumë të tjerëve, po unë besoj që ajo se çfarë është synimi kryesor në këtë sjellje të tij është thjesht dhe vetëm për të krijuar një moment imponues, për t'ju imponuar Shteteve të Bashkuara të Amerikës për hallin e ti. Sali Berisha nuk mund jetë ai i cili të mund të krijoj dhe të krijoj një atmosferë imponuese nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilën aleati më i madh, jo vetëm i Partisë Demokratike, po i të gjithë shqiptarëve. Kjo është një sjellje që do duhet refuzuar më së pari nga ne demokratët e më pas nga të gjithë shqiptarët. Ai refuzon pak, refuzon çdo lloj bashkullimi me Partinë Demokratike në këtë zgjedhje,
duke quar pra demokratët sërish në sigla dhe logo të tjera socialiste, nuk dihet fart se çfarë janë, duke pasur vetëm një qëllim: të dëmtoj sa më shumë shanset tuaja, shanset tona, shanset e Partisë Demokratike në zgjedhjet 14 maj. Bashkë me veglat, bashkë me veglat e qeverisë, me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, me gjykata, kam mbajtur këtë lloj qëndrimi. E pra miq, sinqeritetin politik, seriozitetin politik, koherencën politik, do duhet na bëjë gjithve ne ta shohim të vërtetën ashtu si është. Sepse vetëm duke parë të vërtetën, vetëm ashtu mund të përmirësohemi. Dhe vërteta është se Sali Berisha kërkon ta përçaj dhe ka përçar Partinë Demokratike, ta përçaj në një moment shumë delikat për të, për ta përdorë si një instrument kundër perëndimit. E Sali Berisha po po e ka shitur. E vërteta është e ka shitur. Sali Berisha ka tre motive. Ka tre motive për të sulm pa shembull ndaj partisë tonë. Së pari, kërkon ta kthej Partinë Demokratike në një bunker anti-amerikan për të mbrojtur nga veprimi i drejtësisë për akuzat që janë bërë nga aleatët tanë të mëdhenj. Po si mundet? Po si mundet që Partia Demokratike, e lindur 33 vite më parë, e bekuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e bekuar nga sekretari i shtetit James Baker, që erdhi në qeverisë 92-shin duke pasur në krah ambasadorin e Shteteve të Bashkuara William Ryerson, të shëndrohet sot në një repart sulmi që ka drejtuar tytat e sulmit drejt perëndimit, atij perëndimi që i ka dhënë këtij kombi ekzistencën e vet. Ja ka dhënë ekzistencën e vet një sekund parë me presidentin Wilson, ku ruajti ekzistencën e Shqipërisë, ja ka dhënë ndihmën e pakursyer në 1999, kur vëllezërit tanë Kosovë ishin në agresionin ruse dhe serb, ju ndodhën pikërisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe ke detyrimin e fortë të klara, t'ja kthejmë me mirë njohje Shtetet e Bashkuara këtë qëndrim të tyre. E pra ky ishte qëllimi i parë i tij. Së dyti, po, ka një qëllim tjetër. Kërkon të marrë monopolin e opozitës. E duke bërë këtë, duke qenë ai opozitari vetëm, të vazhdoj. Vazhdoj të jap oksigjen e Tiranës. Jetë varka e shëndimit e Tiranës. E pra keni parë, po ju kujtoj vetëm një fragment vogël. Shifeni se çfarë bën Edi Rama, i cili është i zhytur korrupsion, është i zhytur në aferat më të mëdha kriminale, e ka çuar ekonominë e këtij vendi në tokë. Është ai njerëz i cili ka dëshpëruar një popull tërë i cili po ikën sot në zgjedhje, shkon dhe zgjedh për kundërshtar të tij Sali Berisha dhe Ilir Meta. E ka një arsye kjo. Dhe arsyeja është sepse ai di fare mirë se me një non grata dhe një person tjetër i cili njihet si pazarxhik politik, fitoren e tij ka duruar. E pra, kjo do duhet kuptojmë ne, sepse synimi i Sali Berishës thjesht të ruaj opozitarizmi dhe për qenë aty opozit e vetme, e korruptuar, po të jetë aty duke asfiksuar nevojën që shoqëria shqiptare ka për një alternativë tjetër, për një alternativë ndryshe, për një alternativë e cila distancohet nga korrupsioni, distancohet nga krimi, bën mea culpa për të gjitha gabimet që ka pasur qeverisje dhe të tregohet një partner i besueshëm për perëndimin. E pra kjo është qëllimi i dytë i atij. Dhe së treti, që është akoma dhe më e rëndë, synimi i tij është të krijojë një lëvizje anti-amerikane. E quan lëvizjen e tij sovranizëm. Përdor sloganin Shqipërisë i dalin zot. Por gjithë ditë në fakt se shtetet europiane kanë deleguar sovranitetin e tyre, e kanë deleguar tek NATO, e kanë deleguar tek Bashkimi Evropian. E në rast lufte miq, siç ndodhi në 99 në Kosovë, kush i doli për zot? Shqipërisë. Kush i doli për zot? Vlezërve dhe motrave tan kosovarë. I doli Shtetet e Bashkuara të Amerikës. I doli NATO. E pra kjo është ajo se çfarë ne do duhet shohim e për ta pasur një partner dhe aleat strategjik Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo pra miq është ajo se çfarë është e vërteta. E vërteta cinike, e vërteta cullak, e cila është një moment i madh reflektimi për gjithë secilin prej nesh për të kuptuar se ku jemi dhe se çfarë do të bëjmë ne. E pra, çfarë do të bëjmë ne? Ne do të jemi konkurrent serioz. Do të jemi konkurrent serioz dhe të qartë që në këto zgjedhje vendore, edhe pse e di që koha është e shkurtër, edhe pse rrethanat janë të vështira, ne ftojmë sot dhe kemi ftuar një aleancë politike të gjitha partitë parlamentare ose jo, dhe të gjithë qytetarët e lirë të këtij vendi,
në një qendër të djathtë, të cilët janë për idealet euroatlantike, janë për orientimin perëndimor të Shqipërisë. Janë për të luftuar dhe për të rrëzuar tre këndshin e Bermudës, përfaqësuar nga tre pikat simbol të tij, Rama, Berisha dhe Beta, që përbëjnë të shkuarën që janë problemi absolutisht nuk janë zgjidhja. Kjo aleancë me qëllim strategjik kërkon që trajtohen edhe pas 15 maj si një përqendrim dhe bashkimi i shumicave demokrate. Këta jemi ne pra. Këta janë demokratët e Shqipërisë. E ne do të futemi pas këtij procesi, një procesi organizimi të brendshëm elektoral, tërësor dhe kapilar, për të rikthyer pushtetin lokal me sa më shumë bashki dhe me sa më shumë qytetar bashkiak, të cilët do të jenë guri i parë i themelit të ringritjes Partisë Demokratike qartësisht e djathtë, ideologjikisht e pastër e orientuar nga perëndimi në aleancë me qytetarët. Për të qenë gati për zgjedhjet e 2025. E kandidatët tanë, në fakt, Eriselda është një prej tyre, do të jenë fryma euroatlantiste në politikën shqiptare. Ata do të janë ata, nismëtarët e rikthimit të demokracisë shqiptare në shinat e normalitetit, në shinat e standardeve. Do të jenë kandidatët që jo vetëm politikisht, por dhe praktikisht do t'i hapin dhe do t'i shojnë bashkit pranë qytetarëve. Si përfundim, kantieri më i madh për ne demokratët e Shqipërisë fillon tani e vazhdon edhe pas 15 maj. Dhe ne kemi të drejtë sot ta themi me zërin lart që jemi Partia Demokratike e Shqipërisë, partia më e bukur e lindjes së çuar në 1990. Ne jemi demokratët e Shqipërisë, ne jemi këtu për të mbrojtur frymën euroatlantiste të vendit, ne jemi bartës të idealeve të lëvizjes sovjetore. Dhe të gjithë atyre që luftuan gjatë gjithë këtyre viteve, që Shqipëria të jetë perëndim, të jetë perëndim dhe të mos jetë lindje, që Shqipëria të jetë demokratike dhe të mos jetë demokratur, që të udhëheqë tregu i lirë dhe jo mafia, që njerëzit gëzojnë frytet e këtij sistemi e të kësaj natyre të mrekullueshme. Partia Demokratike pas 15 maj do të nënshtrohet një procesi kapilar për zgjidhjen e organeve drejtuese të saj, duke u futur një proces i gjerë demokratik me rregulla të reja, me parime të reja për të lënë pas traditën berishiste, traditën sovjetike, për të ndarë nga e kaluara e për të bërë një hap të ri. Një hap të ri për të lënë pas, për të lënë pas gjuhën e dhunës, për të lënë pas gjuhën e urrejtjes e për të mundësuar dërtimin një aleancë me shumë potencial për vitin 2025. E pra miq, motra e vëllezër, le të shkojmë drejt këtyre zgjedhjeve me besim, me angazhim dhe përgjegjësi të plotë për misionin tonë. Kauza jonë euroatlantiste e mbështetur qartë dhe pa hezitim nga aleatët perëndimor nuk ka vetë se do të fitoj. Do të fitoj se përfaqëson të mirën, do të fitoj se përfaqëson aspiratat perëndimore e do të fitoj se është në anën e durë të historisë. Ndaj miq, në 14 maj, ju ftoj të gjithëve, të votoni numrin 9, votoni Partinë Demokratike, do duhet votoni numrin 2, do duhet votoni Eriselda Zotaj Qelaj, votoni përfaqësuesin tyre në kryet asaj bashkie, do duhet të zgjedhni Eriseldën, sepse duke zgjedhur Eriseldën, i kemi shërbyer Partisë Demokratike, i kemi shërbyer Firit, i kemi shërbyer Shqipërisë. Shumë faleminderit, bashkësi dhe sukseset për të gjithë ju, vëllezërit të mi, demokratët e mi, baza dhe shpresa e Partisë Demokratike. Më takon mua tani dhe kam kënaqësinë e madhe që t'i jap fjalën një zonje, një motre, bashorteje, njeriu prej jush, Eriseldës, për t'i dhënë asaj unë së bashku me ju bekimin që në këtë sfidë të madhe, në këtë mision të madhe, kjo zonjë, kjo burlesh, kjo intelektuale ka marrë për sipër për të përfaqësuar jo vetëm veten, por përfaqësuar gjithë demokratët e tjerë. I sigurt jam se do dalë vetë me sukses. Përshëndetje, Firi! Qytetin që do të bëjmë
Përshëndetje të dashur qytetar. I nderuar kryetari i Partisë Demokratike, zotë Elida Lipiaj. E nderuara deputete zonja Eralda Tase. I nderuar kryetari i Partisë Demokratike dhe Gafier Agron Kaplani. Përshëndetje të nderuar demokrate e demokrat. Të dashur bashkëqytetar, të nderuar pjesëmarrës, mirë se keni ardhur në këtë takim që më mbush plot shpresë dhe emocion. Ju falenderoj nga zemra të gjithëve, ju që jeni bërë pjesë e këtij takimi që hap si parin e fitores së zgjedhjeve të 14 majit. Që besuat e pun, që gjatë këtyre ditve më keni dhënë shumë emocione e më keni mbështetur në çdo hap të timin. Gjerasin të falenderoj, ty Enkelejt, Eraldën, Agronin dhe të gjithë grupin e punës, që për ditë më jemi një fort për të vazhduar për para, për të shpalosur idet dhe grindën e një demokrateje, forcën e një gruaje e dashurin e një nëne, që do të ndryshoj një qytet, që do t'i japi dinamik dhe energji, do t'i japi fjerit frymarrje. Përshëndetje të gjithëve ju që jeni proklameje në listën e Këshillit Bashkiak. Ju që nesër do t'jeni mbështetja e çdo qytetari. Nuk mund të ketë nderë dhe respekt më të madh se sa t'jem kandidatja e Partisë Demokratike për Bashkinë Fierë. Për ta bërë këtë qytet më të jetueshëm. Për t'i dhënë jetë e për t'a bërë realisht kryeqytetin e Jugut ashtu si kundër e meriton. Mirënjohë se për ju vajza dhe djem që me talentin dhe me energjit tuaja synoni të ndërtoni jetën në Fierë, por edhe të kontriboni për jetën komunitare të qytetit. Faleminderit për mbështetjen, mirënjohë se për të gjithë ju. Kandidate Partisë Demokratike të Shqipërisë për Bashkinë e Fierit, si një demokrate e ditëve të para, nuk vi tek ju vetëm si profesioniste, vetëm si përfaqësuese politike, por vi si një prej jush. Kam zgjedhur të vi në këto zgjedhje si vajza e motra juaj, si bashkëqytetare juaja, si banore i qytetit të Fierit, që meriton shumë më tepër. Të gjithë e dinë. Të gjithë e dim që Fieri kërkon frymarrje, kërkon zhvillim, kërkon jetë e shpresë. E ndaj jemi sot bashkë për ta çuar Fieri në vendin e merituar, në qytetin që të gjithë ne ëndërrojmë, por që deri më sot nuk e mundur ta jetojmë. Të dashur motra e vëllezër, të gjithë e dim që Fierin e ka shkatruar arroganca e zyrtarëve të pushtetit qendror dhe vendor. Mendjematësia dhe etja e tyre për të grabitur çdo pasuri e resurs që ky qytet mbar në vetvete. Sot njerëzit ndjehen të shpërfillur e të pavlerë, ndaj qytetarëve mungon respekti, nuk ndjehen të përfaqësuar e për më tepër askush nuk i dëgjon. Unë vim përpara jush për t'ju thënë se ne s'do të jemi as arrogant, as mendëmëdhenj, as shpërfillës. Do të sjellim një tjetër frymë për qytetin, për qytetarët. Kryefjales së cilës është respekti dhe vëmendja, pa dallime ngjyrimesh politike, pa dallime në qytet apo në fshat. Deri më sot, Fierin e ka shkatruar babëzia dhe korrupsioni. Korrupsioni galopantin i lindjes, i drejtorve, i sekserve dhe i përfituesve nga paratë fjerakve dhe shqiptarve. Unë vi sot para jush për t'ju thënë se në 14 maj do t'jepet fund bunkerizimit të Bashkisë Fierë. Ju do t'jeni pjesë e vendimarrjes dhe menaxhimit të taksave publike, ku çdo vendim do jetë në interes të qytetarit. Transparenca dhe vërtetësia është e panegocueshme për ne. Vi për t'ju thënë se ne do t'a bëjmë Fierin më të pasur, për mes punës dhe konkurencës së ndershme e projekteve konkrete, për mes ndimës që do t'i jepet biznesit e zhvillimit të ti,
me një politik taksash të ulta. Sot, taksat në bashkinë e Fierit janë ndër më të larta se në çdo bashki tjetër. Fierin e ka shkatruar nepotizmi, militantizmi, sikur bashkinë ta kem pronë, pronë të tyren, zaptimi bashkisë nga Rilindja, nga i Forti, nga oligarkët, nga të korruptuarit. Nuk ka vend në parimet pro perëndimore europiane të Partisë Demokratike. Gjithashtu, nuk ka vend asë të parimet e mija. Nda ju mbi para jush, për të në thanë se nuk jeni zaptues. Nuk e duam që verisje për miq e pushërim. Ne nuk do e trajtojmë administratës si biznes privat për përfitime personale, ndere e favore. Fierin e ka shkatruar babzia, propaganda, mashtrimi, korrupsioni. Fierakët nuk e tolerojnë më arrogancën e Rilindjes, e cila riciklon njerëz që janë të konsumuar e të korruptuar, që nuk kanë shtjapin më këtij qyteti. Unë vi para jush për të thënë... Unë vi para jush për të thënë se ne nuk vim me prioritet fasadat shumë gjyrshe. Prioriteti ynë jeni ju. Prioriteti ynë është rritja e standardit jetesës. Me më shumë shërbime, me më shumë investime, për të garantuar zhvillim të qëndrueshëm dhe afatgjatë, për të garantuar frymarrjen e qytetit. Unë vi para jush me njerëz të aftë, profesionistë të zotë dhe me vizion për të ardhmen. Me qindra vajza e djem, fjerak të papërfillur deri më sot, të cilët janë të gatshëm të qeverisin Fierin e tyre, që t'i japin Fierit vitalitetin e tyre rinor, gjë që fjerakët e meritojnë. Fierin e ka shkatruar vetbesimi socialist i Rilindjes. E konsiderojnë Fierin pronën e tyre, bastionin e tyre të sigurt, prandaj dhe e shpërfillin dhe në përkëmbin qytetarin. E harrojnë Fierin, sepse mendojnë se çfarëdo që të bëjnë keq, sado që t'i shkelin me këmbë njerëzit, ky qytet dhe këto fshatra s'do reagojnë, sepse ata në çdo rast do të votojnë Parti Socialiste, do të votojnë Rilindjen. Por i gënjen mendja, i në përkëmbin socialistët, sepse mendojnë i në përkëmbin socialistët, sepse mendojnë se ka shumë militantizëm socialist, sa që dhe po të mërzitet njëra pjesë, ju mjafton pjesa e kënaqur, ju mjaftojnë të fortët dhe oligarkët. Unë vi sot para jush për t'ju dhënë dhe socialistëve, ka ardhur koha të votoj për qytetin, ka ardhur koha për të ardhmen e fëmijëve tanë, për zhvillimin e Fierit. Kalojmë në të njëjtat rrugë, kurohemi në të njëjtat spitale, i çojmë fëmijët në të njëjtat shkolla, kemi të njëjtat halle dhe probleme. Të mos lejojmë urrëtitje dhe ndarësim politike të na armiqsoj, të na çojë në konflikt për të na mbajtur të përçarë dhe në varfëri. Unë kandidoj për të qenë kryetare bashkisë e të gjithë fjerakëve, jo vetëm e demokratëve, me respekt për të gjithë, pas një ndarësi politike, duke vlerësuar çdo kapacitet, çdo njeri, çdo grua, çdo burr, çdo të ri, pa marrë parasysh bindjet partiake që ka. Fieri është i yni dhe ne jemi të Fierit. Ne jemi të vendosur. Ne jemi të vendosur dhe kemi këmbullje për ta mbrojtur Fierin. Ne jemi të vendosur për ta ndrruar drejtimin e bashkisë së Fierit. Jemi të vendosur për ta ndryshuar mënyrën si Fieri qeveriset. Prandaj u bëj thirrje të sinqertë të gjithë opozitarëve, edhe atyre që sot kanë humbur busullën duke shkuar në rrugën e gabuar. Ejani, bashkohuni, ejani në këtë sallë plot njerëz të ndershëm dhe të motivuar. Ju bëj thirrje të gjithë qytetarëve që nuk angazhohen sepse kanë patur besim tek politika. Bashkohuni me ne të mos e lejojmë që shkatrimi të vazhdojë në Fierin që do punën e të bukurën, që do njerëzit e ndershëm e të papërfolur. Politikanët e korruptuar dhe abuzues e kanë shpopulluar Fierin, kanë larguar rinin, kanë përzën punëtorët, kanë boshatisur shtëpit, lagjet dhe fshatrat. I kanë hequr Fierit, qarkut më të madh pas Tiranës, edhe universitetin, duke shkatruar jetën arsimore e kulturore. E nëse vazhdojnë kështu, do ta shkretojnë, do ta katandisin në fushë të zbrazur me banesa dhe godina të boshatisura. Por ne nuk do t'i lejojmë, të bashkojmë jetë mos e lejojmë shkarimi e vëteshëm. Të jemi së bashku në mbrojtjen e qytetit tonë, në mbrojtjen e vendit ku kemi lindur dhe jemi rritur.
të vendit ku kemi zgjedhur të rrisi fëmijët tan, e ku vetëm Partia Demokratike mund t'i japi frymarrje. Rroh Partia Demokratike! Unë me ekipin tim do të projektoj një qeverisje vendore eficiente, në dobi dhe shërbim të qytetarit. Ndaj dhe në këshillin bashkiak, kemi figura të njohura të qytetit, profesionistë të denjë, përfaqësues të gjitha zonave, të cilët me politikat e tyre do të sillin frymarrjen. Të jeni të sigurt se paratë e buxhetit të bashkisë Fier nuk do t'i harxojmë me rroga militantësh, por do t'i adresojmë për mbështetje ekonomisë lokale, edukim dhe shërbim shëndetësor cilësor, infrastrukturë, poezion social dhe mbështetje të shtresave në nevojë, për bujqësi si motor i zhvillimit të qëndrueshëm. Për turizmin, që të sjellim në Fier të ardhurat dhe të ketë shumë më shumë pasuri, që Fieri të jetë një vend i vizituar e i pëlqyer, pasi ka gjithçka që qytetet e tjera nuk e kanë. I premtoj qytetarëve fierak që bregdeti i tyre do të jetë me shërbime dhe aksesim me standarde të larta sikur se meriton. Për rinin, potencialin më të madh për të ardhmen e zhvillimit, për sportin, për artin, për kulturën, për të rikthyer dinjitetin dhe vlerat e merituara, për biznesin dhe punësimin, që të mos mbeten pa u shfrytzuar mundësit për ferma, agroturizëm, prodhim të industrisë së lehtë ushqimore, të mos mbeten pa u mbështetur njerëzit që kanë projekte, kanë talente, kanë dhuti dhe munden të krijojnë ekonomi e pasuri vetes dhe shoqërisë. Ky është projekti dhe vizioni i madh për Fierin tonë. Për këtë projekt dhe për këtë vizion, ne kërkojmë votën e fierakëve, kërkojmë mbështetjen e të gjithëve ju, për antarët e Këshillit Bashkiak, Parlamentin e Fierit. Le të bashkohemi së bashku, le ta mbrojmë Fierin. Ne s'do t'i braktisim njerëzit, ne s'do t'a braktisim njëri tjetrin, ne duam njëri tjetrin, ne duam historinë, e duam të sotmen, e duam të ardhmen. Ne do të fitojmë, Fieri do të fitojë sepse meriton frymarrje.